Ne oluyor, ne oluyor? Ronaldo iniyor, Ronaldo iniyor. Hop, hop. Aa, baba iyi Ronaldo iniyor. Yapar. Şaş bir yıl. Vuuu. Gdjem on je malo brinjati ovo da se sad je jedna meni videla treku ki nam je ljubo ni ljubo interesant, ni ljubo meni je story, meni eksperijens tre edhe për mu se nuk kom ljubo kur kësi ljubo jam. Bëhet fjallë për një motës, histori nuk e di qysh të këshkën, kam e zbulu bashk. Lene shumë lojka, shumë komente pozitive nëse ju pëlqen, edhe nëse dëni me vazhdu kalzamin e për komente. Na foni djem nëse që një 2-3 muj nën stop vesh me GTA kun bo, po qashtu ke puna, kështë qef me bo një histori me fazlin. Kështu që sot vendosa me ndryshu pak ritmin e YouTube-ës tem. Jena me një loj 3, jo me joystick. Unë s'kisha hup ma shumë ko, ishëm shku direkt. Ok, djem, najna qke moca e kuqe. Ok, djem, të këshyrëm që të këma lyf me ndryu me y. Të tri moca për mërë të këmë me mërë. Shpesha që lëmë që të, për bja shi. Grafika shumë e mirë, djem. Edhe kalëzëm në për komete ku shko mot në shpi ose në bërë. Ku shko në një kalëzëm në unë e po. Nëjësë për mëna në shku. Po bidhe me flestu me ta. Inside the wall, djem, që dhe me thonë mrena në muri, diçka qështu. Unë jem malë sa kuqe, më s'harëni. Okej, jena këtu. Të këshyru në pak me X që amë në me bo. Jë kërgjë, me rumullak. Me rumullak. Pithër ka mosa tjerat, okej. Me ledysh këshyru në gatë.
Merod Gun. Ok, oto kaldzu çüşmedu. Hop. Me X ksen. Hop. Ok. Djem harovam ju vet. Shkru një për komente dhe shfa në gjyre të mosës se keni. Okej, këtu një mëri. Sajtë për mdohët. Okej. Opina pa kuj. Shumë interesant jenë bërë. Shumë interesant. Uaj, kajta në unën. Kështë të ropu është. Hop. Nuk e di ka jena të shku. Të shku në shik nej. Okej. Ups. No. E hangrën pasha shpirtin, no. Nuk përdija jenë macat e tona, po... A, bu të nga vra. Po më nuna mi thirë, po shumë shtirë djemë.
hármat. Csak kencsaton készül. Két sűrűnk a jéne. Pohim csató, kohén csató sző a forrámok, hogy is akjen. Dead City, csibien csütetív vdékor. Ups. Hogy van stő? És salasszom bajn dem, sütő száne. Nirabat. Help. Okay. Follow me, mushroom. Podušeše, če to kamia, če na pom. Na sugerujem mi per cíl. Kje na vyn per... Okay, è corto, va? E onde è? Zakonisht moco, qështë kur zdin qa me bovis i shtyn senet. Okej. Okay. Cilim një rrug për veti. Oh. Njetën sen e bën edhe moca jem, qëtu kur hyn në dhëmë ta e me djem, qështu. Kur së kom kuptu pëse? Qëta është e kuptuva? S'pas ka kur gjë interesant.
schon interessant, ja. Napaskać ludu, ujść tu, proszę. Попробую на что. Опа! Каша штрису на умен. Wow! No. Ska jag ha i? Som ni vänet tjudit som? Det ska med robotar då. I moramo vidjeti. Ik, babo! Ik! Kuku! Kako vam te ksidjem? Oh, no! Opa, interesant! Komarun, babo, komarun! Ne oluyor, ne oluyor? Ronaldinho, Ronaldinho. Hop. Ah, baba iyi Ronaldinho yapar. Şaşmıyor. Wow. Mo. Ja pa šta špirte ne nos. Okej, kad probajem mjau. Televizora pa dojim sigurno priš. Dhe më do të më rupi që aty në farë si krijesat për më lakëta. Okej. A, okej, më ke posh. Thank you.
Jamme i vetemål. Sekolodet i ett gelit. Po inam banie dychujna. A ju. Pójdę im tej szat. Okej, okay, mazdut. Okej, okay, pech obtaj, pojdź tu. Smo polčeno, viš nejsi. Šum veli trištu, šum veli, no. Ono je pobojim ja, kdo pa ima bojim podijem. Ja pa ko nam nikoj ne mu. Dvod me zbolju. No. Pomyślam o ipkę. Okej, bym fotmy ip czarny, ale czarny. Okej. Ok, idem. Une pe noli shtu, se që gjysurin ato lu. Pjesa e parë është që kjo, idem, inshallah ju ka pëlqy juve, mu pëndu këtë lu interesant. Dhe me vazhdu bashkë për qef. Fëndet që i keni këshyr, nashim pjesën e tytë me Stray.